Dhe me të bukur si bërë reklam të Europe qimit, saj pijes, motër qimi. Mos shani si u qi motrat, rrini urt, motër shkërdhyma. Kur thomë pushoni, pushoni si u shkërdhema në erën e familjes. Kur vinë të mira din për herë, ju kam thonë, ne ka po Zoti rris sa që është mërzitë shpyrt, që me qove karin. Si ve... Hi. Hi, where are you from, baby? Me from India. You from India? I am so beautiful, baby. Look at me, look at me. I am the strong. I have everything good, baby. Look me. You like me, baby? I don't like you. You like me? You're very handsome. You are very handsome. Oh, thank you very much. Thank you very much. Yeah, you from? I am the number one Albania, so beautiful boy. No, Është a thon girl. you from? You from? Albania. Albania. And you? India, India, India. Ah, okay. You like car? Card? Yes, you like car. What card? Car, car. You like car, baby. Car. Yes, car. You like Yeah, little bit only. Big or small car? No, it's only it's little bit Ah, ti car. si I e love. pra si gjatë je me 100 herë në familje, se mula audiencën qifshar. Ik se qiva motrën pjell qifshar, na ka bo Zoti rris very gari, që me bo. S'kena tjetër. Kur vinë të mirat, vinë për herë të modhe, u kam thonë hapni derën. S'ke qa me bo. Hale çu në herë like dhe share. Hopa, hop, shive, me 10 euro syze sa i bukur jam. Le mo kur vetë ato syzet 1500 euro, ato kartierat. Si i theva qa kari, mi dha për 2 orë i theva. Ti ta heq mërzitje, po normal është, kun heqi mërzitje vetes time. Thash se nezi hash hash, tash kesh tik me vrap në dhomë tjetër. Na e ka po Zoti rris, kena qa me borë. Pa pi që shto anësor, se s'du mi bërë reklam që ti pëqimi me që të pije, se po ja qi familjen, ma të shkërdhimit. Qa keni bo në gjatë bukur? Si jeni? Lodh mërzit, a e shifni? Ha më vlla, të bo dush me muzika, ta ka po Zoti rris, kërë të në gju klevjen t'i ra me dorë. Hajde shok, hajde, qa fanci. Oh my God, hi. Hi, How are you? Good, and you? Good. Where are you from? San Diego. Ah, what, you DJ, you DJ, baby? Yeah, I'm DJ. Where are you from? Është na plasi kaj. DJ e ju manja të qifsha motrën pjell. Qiva rëp, rëp qime me gjiloj, qifsha motrën, na keni neverit. Na keni shpif TikTokun, sa i bukur jam më ja qifsha rëp në pjell. Qa të më hy vetja më qef sot, po nuk e di pse që kem kaq i bukur. A të më pëlqy vetja shumë rëp të motrat. Ha? Rëp të motrat, jam një farë bukuroshe po s'jam, po më duket mu. Se s'po të pyes ty si ti e merr për tërësën, burr. Vari lesh. Dhe na pyet këtë shokun. Shio Edi Rama në pas ka arrestuar. Arrestohet thot në Paris thot për vjedhje në Mars. Oh! Shive Edi Rama në në motër, hajdut. Shive ordinerin. Shive rëp dhe na sha neve, varikarsi. Shive rëp për hajdut rëp të motra. Kush, e, llogaritë ky ka vjedh në vitin 1900 11. Popullit ky. Ha? Llogaritë që i bë popullit, se është kur ka vjedh atëherë ky. Për se merr dashnuria, rrini serioz. I rrini serioz se merr dashnuria. Hajde moj. Shive Edi Ramën me rëp i hajduti. Ti shi dek me ta shi familjen. Merr dhe dashnuria, shife. Orianën e vogël, shif një Orianën e madhe, hape kamerën. Shife, Oriana e vogël, Oriana e madhe, hape kamerën moj. Qa ta dhje garit me danon e motër. Shife mërë sa shumë tu mamër pjellë ropshja. Si sa ka kokën rë. Oriana vogël, Oriana madhe, shi. E mo fjërë, do me zhbrashi tre mo fjërë të rrë zotë familjen. Mirë, po të gjyti një tren tani, do që është të kërcesh atë muzikën e Flori Selam. Betohu, thym vdek nona sa tu vdek. Atë vdek i shatë, mërë në vete. E, kush e ka i tren, rëpë gjynë një tren, a mund që të kërceje. O, ju qifsha me gjithë beqetë se më keni qah karin. Rëpë shpje, kush e ka i tren që të kërceje pak atë me mu. E, po pse shani më ju qifsha motrat? Kolën me dy koka, thot. A, kolën? Tha se më shajti. Halo, çuna, like edhe share. Rëpë shpje, kush ka mundësi me ja gjujt i tren? A po t'ja gjujnë varikarin? Ha se pja gjujnë rëpë qimes. A se pja gjujnë që të rrallë, vari garin. Shi njona që nga serioze, vetëm një ndiqka. Okej, ti që ndjek vetëm një, respekte. Ju që ndjekni shumë vetës, më ndjekni mu, ju vdek familja. Hajde, ta gjuj tren. Po ku ta gjuj, me si ta gjuj? Se s'di. Ku janë dhurat ato? Ja ku qenë, në gift. Tren do në pidh ropsha. A je gati? Hape gojen. Ta fus në gojë tren, hape gojen. Ulu qik. Ma kthe full Lorin. O Lori, po ti je mashkull, o shoku. Qa kërce tani? Qa të shifsha racën? Vej qiket muzike në ro. A ta bu pak qëtë muzikë. Atë, se të më kësy me keq. O, me pak atë.